Përshëndetje të dashur miq. Kemi shënuar një javë të re në fakt për të startuar me emisionin Ora juaj në Albania TV. Në fakt, unë do doja të uroja të gjithëve sepse e di që një javë më parë që kjo do të vazhdojë për një muaj, ka filluar edhe muaji i bekuar i Ramazanit. Unë do doja të përshëndesja dhe të uroja të gjithë besimtarët, të cilët mezi e kanë pritur këtë muaj dhe sigurisht edhe ata të cilët agjërojnë. Dhe e vetmja gjë që do të ju uroj është që Zoti ta pranoj sakrificën tuaj. Mirë të dashur miq, pavarësisht gjithë sakrificave që bëjmë gjatë gjithë muajit, sigurisht që jemi këtu për t'ju falur minuta me të vërtetë të këndshme. Realisht unë jam përpjekur shumë fort që pranë jush të sjellim gjëra të cilat ju i kërkoni, gjëra të bukura të cilat ju thjen monotonin e ditës. Nuk dua të ndalem tek problemet të cilat na shqetësojnë, por do të ndalemi tek ngjarje të rëndësishme. Në fakt kam zgjedhur një ngjarje shumë interesante për këtë javë, të cilën mendova se do të ishte mirë që ta ndaja edhe me ju. Bëhet fjalë për një prift italian i cili ka hequr dorë nga detyra pasi ishte dashuruar. Pra një prift kishte rënë në dashuri. Deri këtu nuk ka absolutisht asnjë gjë të çuditshme, sepse dashuria është ndjenja më e bukur në botë. Dhe unë nuk e kam kuptuar asnjëherë sakrificën e priftërinjve apo të murgeshave për të mos u martuar asnjëherë. Pa çka se Zoti na krijoi femër dhe mashkull, bekoi edhe martesën. Megjithatë, shumë bukur që ka edhe zgjidhje për të tilla raste, për të tilla probleme. Ai shërbeu për 9 vjet Zotit. Po ç'ndodh me këta njerëzit mbasi heqin dorë nga shërbimi i Zotit? Më ç'ndodh. Nuk e di. Dhe gjëja më e mirë që bëjnë është që t'i përshtatin një çik edhe ndjenjave të tyre. Të dashur miq, ndoshta këto raste mund t'ju bëjnë për të qeshur, ndoshta disa njerëz të tjerë të cilët përsa i përket shërbimit të Zotit janë të betuar për këtë pjesë dhe nuk i suportojnë dot këto lloj rastesh. Megjithatë, ju mos u mërzisni. Merreni të vi. Por ngjarjet e tjera të cilat kanë shoqëruar vendin tonë në këtë lloj periudhe, sigurisht që kanë qenë zgjedhjet. Ore, që nuk ka ndodhur, more, po që nuk po dëgjojmë. E, sot, është heshtje zgjedhore. Edhe kështu që edhe sot do t'ua çajmë veshët përsa i përket situatës së zgjedhjeve. Po vetëm kaq, jo më shumë. Dhe për të qenë pranë jush, sigurisht që na intereson opinioni publik. Dolëm ne, që thoni ju, pyetëm njerëzit. Por, ajo që më ka bërë gjithmonë kurioz është pse duhet ishte pikërisht muaj prill. Të paktën për moshën që kam unë dhe për vitet që kam kaluar, mbaj mend që gjithmonë dita e zgjedhjeve ishte ditë diel, por gjithmonë ka qenë qor, ose në fillim, ose në mes, ose në fund. Ndërsa këtë vit, ndryshe, nga ato marrëveshjet që bëjnë qeveritarët ta në 1 prill, 17 maj, kësaj radhe kanë zgjedhur muajin prill për të bërë zgjedhje. Edhe unë isha shumë kurioze, pse ishte pikërisht ky muaj, pyeta dhe njerëzit. Dhe do të dëgjojmë se çfarë na than ata. Këtë vit i lanë në prill. Po. Si thua, ka të bëjë me atë shprehjen e priftit në prill? Ka të bëjë shumë fare. Ça do nga undi? Si është ajo shpreha? A, mos më ngatërro se më shpëton goja mua në një gjë dhe bëhet fataja, po ikë tash. Oh. Ikë tash të bëja plakun. Po mirë, bën të lumt. Jo, më i vë, po je. Po ne flasim për ti. Je zonjti me ti, ishte një zotëri, po, më të thoshë se. Unë jam zonjush. Ne zonjush, po. Ikë ka ta më mirë. Ikë ta ja të gjevapit. Vetë vit zgjedhjet i lanë në prill. Pse pikërisht në këtë muaj, si mendon? Ose ditë gënjeshtesh. A nuk ishte të bënte me atë shprehjen e priftit në prill? Nuk e njeh atë. Se një farë? Prifti jo. Jo prifti, shpreje. E për shprejen e prifti, nuk e një ata. Okej, okay, mirë, faleminderit. Të bëjmë një pyetje? Të vit i kanë lënë zgjedhjet në muajin prill. Si me donë, pse pikërisht në këtë muaj? Ska në një motiv të fort, për të marë pushtetit sa më shpejt opozita, bashkë me presidentin kriminal. Ka të bëjmë atë shprejhje në priftit në prill? Se besot. E djetë shprejhje? E di, po nuk e besoj të jetë lidhë me shprejën e prillit. Okej. Okay. Në zgjedhjet për në prill? Prill do prift në prill prift. Këtë të thonim, ka të bëj me shprejën e priftit? Ka të bëj shumë me shprejën e priftit, po gjatë. Se këtu ta njësësh nga Edi Rama me priftin është. Nuk do në një fare më. Nuk do shkoj të votoni? Qa të votoni?
Po është e drejtë themelore e njeriu të bota. E drejtë themelore, kurë, gjova, kurë i del, pasha që popull është popull bastard. Nuk e shkuar nga pisë për shumë. Që ky kryetari bashkisë i bastarduari, e shton atje në ushtar, fshatar të ndyrë. U jebë e kore bukë? Jo, e asë një. E po stëritet pensioni, po nuk gotove? Oh, po bëta zbresin ata. E edhe zbresin. Mare. Po, fjale urtë populore, ta matë. Prandaj lanë zgjedhjet në prill? Prandaj, e. Që të vazhdoj prifti? Po, që të prifti me ato ordaqet e tia. Qa, qa? Këllë prifti me ordaqet e tia. Pse i kanë lënë zgjedhjet në muajnë prill? Nuk di gjemë. Ka të bëjmë atë shprejnë e priftit? Se ti nuk jam ashtu në kështetë. Pa. Pse kanë zgjedhur këtë muaj? Po ku e di unë se që është muaj? Ashtu e. I priftit i gënjeshtrave? Na jo, po mirë, gënjeshtra të kaloj. Okej. Po të priftit? Priftit... Priftit nuk e di gjë fare mu. Është ajo, o prift në prill? Ah, mos i bift! Muaj Ramazan, muaj mirë shumë, inshallah ndryshim. Bravo, shumë bukur, mire. Ka të bëjmë shprehjen e priftit? Së dikë. Behar? Po dhe që është behar është? Ja, behar, po të ashtë e shkoa normale, dhe nëve është temperatura 20 grad, edhe është të manë për zjedhje. Flak, së ka të bëjmë zjedhje në priftit në prill? Priftit, unë jam shumë, se kuptoj... Më është një shpreje? Prifti, ja, prifti s'ka ndaj fare këtu nuk mes. Ja, nuk e kanë lidhur me priftin. Ja, hiq fare. Qështjen e zgjedhjeve. Okej, faleminderit. I kanë lënë zgjedhjet në muajin prill. Po, ku e di, unë i kanë lënë të i bënë reformën ata që i lanë një muaj para, më duke ta 2 muaj para, diçka e tillë. 2 muaj. Po, tani se kuptoj, do të nuk e marrë vepë se ma bënë këtë pyet e muaj prill, maj qeshor, apo mars, apo shkurt. Ka të bëj kjo prillit me shprejën e priftit? O prift në prill? Ka të bëj? Ka të bëj. Ka të bëj kështu politika kështu. Thoshte e prifi, bëni si që the mune, mos bëni që bëj unë. Mire ka. Edhe këta atë bëjnë edhe këta. Si punë e priftit, ato batutat e priftit i tregon populli sot. Do me thënë e ka lidh me priftin. E ka lidh me priftin. Zgjedhjet për këtë vit në e ka lënë në muaj prill. Po. Pse? Po. Pse? Po ja për ndryshim që mo... Do, pse i ka lënë zgjedhjet në muaj prill? Pse i ka lënë? Ja të ndihmoj unë, ka një shprehje popullore shqiptare, o prift në prill. Qyshe? O prift në prill. A, po. Qa ka të bëj? Një do? Pre. Pejtë o prift në kri, në prill. Po e shtë orë? Për ideal të partise. Po dhe ma se ka të bëj, janë caka kësë manovra. E, janë. Janë shumë caka. Jemi rikthyer përsëri të dashur miq, kemi dëgjuar kështu edhe opinionin publik, e cila është pjesa ime e preferuar e emisionit. Po jo vetëm kaq, kemi akoma pjesë të tjera të bukura, të cilat nuk duhet i humbim, sigurisht. Megjithatë, harrova t'ju them se sot ndodhem në një tjetër ambient të qytetit të Fierit, dhe është pikërisht lumi Gjanica. Qofse ka nga ata shqiptarë të cilët janë larguar për një kohë të gjatë nga vendi, dhe jam e sigurt që kanë shumë mall për të rikthyer dhe aq më tepër për të parë këto ndryshime të bukura. Ata edhe ne përpiqemi që të copëzat u sjellim juve sa më pranë. Do dorin të falenderojnë shumë gjitha ata të cilët më në fund vendosin që të bënin një investim në Lumin Gjanica, po edhe shumë nuk kemi pse i falenderojnë se fundi e fare të tyre kanë bërë. Jo pa qëllim edhe ne i kemi zgjedhur aty, por nuk do doja të kthehesha mbrapa në fakt kur ato vite Gjanica përmbytej. Dhe ne shkonim në familje të cilat çdo vit mirëprisnin përmbytjen. Këtë projekt të cilin për 10 vjet rresht ne e pam me 3D. Ka shumë pak kohë në fakt që është ndërtuar edhe kanë filluar edhe dëmtimet e para, po çna duhet ne kjo rëndësi kaq që ne kemi një pamje fantastike këtu edhe po e shijojmë kaq. Ajo që më bën çudi, një nga investimet e Fierit ka qenë ura sheqit, në fakt që donte 8 vjet të ndërtohej. Kulla i fil, donte më pak. Nëse gjithsesi, faleminderit edhe për kaq. Të kënaqesh me pak. Mirë. Unë do doja që të ndalesha pak tek rubrika e kurioziteteve. Tani merrem pak me ca gjëra të vërteta, them unë se do ishte më mirë. Unë kam zgjedhur 1 2 3 4 5 arsye, gjëra, situata, pse jo. 7 arsye pse duhet të përqafoni dika. E nis fundatë lim me dashurinë, me një prift i cili ishte dashuruar për 9 vjet, i kishte shërbyer Zotit dhe pastaj ishte dorëzuar sepse kishte rënë në dashuri.
Por të përqafosh ka plot benefite dhe unë kam zgjedhur 7 nga ato arsye, sepse do të zgjoheni në mëngjes me një përqafim. 6 arsye, pse restorantet e shtrenjta shërbejnë në racione të vogla. Besoj se keni vënë re këtë pjesë, por ndoshta asnjëherë nuk e keni kuptuar dhe në fakt janë 6 arsye kryesore që do t'i zbulojmë sot, se i kam gjetur unë. Ne jemi në stilën e pranverës. Personalisht jam prekur pak nga kjo pjesë dhe besoj që një pjesë shumë e madhe e popullsisë preke nga alergjitë në këtë lloj stile. Por si ta dallojmë nëse jemi në alergji dhe jo nga Covidi, i cili ka mbërthyer mbar globin? Kështu që do ta zbulojmë tek rubrika kurioziteteve, por do të kemi edhe një gjë tjetër për të zbuluar sot. Tani, ju të martuarit, gjithë sy e vesh. Pse personat e martuar gënjejnë, bëjnë afera, dashurojnë, krijojnë një trekëndësh? Kush janë këto arsye? I zbulojmë tani. Cilat janë efektet pozitive të përqafimit në organizmin tonë? Kemi nxjerr disa prej tyre. Prekja, përqafimi janë forma thelbësore komunikimi jo verbal për marrëdhëniet njerëzore. Shkenca ka treguar se përqafimi nuk është vetëm një nga aktivitetet më të kënaqshme, por është edhe një kurë e vërtet për të ndjerë më mirë kur vuani nga shqetësimet të vogla, ose kur zgjoheni me humor të keq dhe ju duket se dita po ju nis ters. Përqafimi çliron dhe përthith energji pozitive, duke përfshirë në këtë vorbull mirëqenie të gjithë organizmit ton. Por cilat janë efektet pozitive të përqafimit në organizmin ton? Po ju zbulojmë disa prej tyre. Përmirëson humorin. Përqafimi është një ilaç i mirëfillt kundër depresionit. Në fakt të përqafojmë dhe të na përqafojmë janë dy veprime që çlirojnë dopaminën brenda organizmit, duke favorizuar kështu prodhimin e endorfinave. Për të përfituar këtë efekt të jashtëzakonshëm, është e rëndësishme të mësoni të lini veten të përqafoni duke relaksuar të gjithë muskujt e trupit. Zbutankthin. Kur zemra fillon të rra fort dhe ndjeni se po ju kap ankthi, zhytuni në një përqafim, pasi mund të qetësoheni. Përqafimi është një mbështetje mirëfillt psikosociale, e cila na mbron nga tensioni, nga situata ankthi dhe stresi, të cilat mbërthejnë fort rutinën tonë. Ky është përfundimi i studimeve të ndryshme, ndër të cilat edhe një studim i fundit amerikan i botuar në një revistë së fundmi. Mbron nga sëmundjet. Përqafimi funksionon përsosmërisht edhe si forcues i sistemit imunitar. Na mbron nga i ftohti dhe nga sëmundjet, duke rritur mbrojtësit e trupit. Si rrjedhoi e rritjes së temperaturës së trupit, e cila na lejon të përfitim mirëqenien e personit që na përqafon, fal veprimit të neuroneve pasqyrë. Largon dhimbjen e kokës. Migrena, dhimbja e kokës, dhimbja e qafës, po shtohen dita ditës tek personat që vuajnë nga kjo gjë. Cilado qoftë natyra e dhimbjes, kriza të herpashershme apo edhe dhimbje të përkohshme, dhimbja e kokës mund të qetësohet falë një përqafimi. Efekti pozitiv varet nga veprimi i neurotransmetuesve, të cilët janë ilaçe natyrale që ndikojnë në sistemin nervor, duke qetësuar kështu dhimbjen, që çlirohet ndërkohë që përqafojmë dikë, kryen një efekt mirëfill terapeutik në rastin e dhimbjeve menstruale. Prodhimi i endorfinave stimulon punën e neurotransmetuesve, të cilët kanë të njëjtin efekt me ilaçet, veprojnë mbi dhimbjet. Veç kësaj, përqafimi ul tensionin dhe ndihmon në qetësimin e muskujve, duke zvogëluar kontaktin muskulor dhe përpasoj edhe shtrëngimet prej menstruacioneve. Dhe jo vetëm. Rrit fuqinë e trurit. Të përqafojmë dikë bën të mundur që hemisfera cerebrale të sintonizohen dhe të japin një sinkronizim të mirëfillt. Ky mekanizëm joshës, të cilën ekspertët e kanë zbuluar nëpërmjet elektrofalogramës, shton fuqinë e trurit, duke përmirësuar kështu përqendrimin, nivelin e vëmendjes dhe aftësinë të mësuarit. Forcohet besimin. Përqafimi stimulon prodhimin e oksitoksinës dhe serotoninës. Në këtë mënyrë përmirëson mirëqenien trupore dhe emotive. Oksitoksina dhe endorfinat veprojnë më së miri në nivelin e vetbesimit, duke forcuar dhe shtuar sigurinë vetvete. Ndjesia e dashurisë dhe afërsisë empatike të çliruar nga përqafimi bëjnë të mundur që ky reagim fiziologjik pozitiv të forcohet edhe më shumë. E keni vënë re që nëse shkoni në një restorant të shtrenjtë, pjata është e vogël. Domethënë, pjata mund të jetë e madhe, por porcioni është i vogël. Aq sa mendon se nuk do të ngopesh. Ka disa arsye në fakt pse në çdo restorant të shtrenjtë sasit janë të vogla. Arsye që ndoshta s'të ka shkuar mendja, do të zbulojmë tani.
Çdo përbërës kushton më shtrenjtë. Ndaj edhe t'i ofrojnë në sasi më të vogla që t'i dalë fitimi. Kjo gjë tek njerëzit jep përshtypjen pak dhe sakt. Një pjatë e mbushur pak është diçka e pazakont, se plot e mbushim çdo ditë në shtëpi tona. Ndaj një pjatë e servirur me pak ushqim në rrit pritshmëritë për cilësinë e saj. Do e shijosh çdo kafshat, aq sa ke. Pak. Dhe kjo do të të bëjë të rikthehesh. Çdo pjatë është një art i shefit të kuzhinës. Nëse ke pak sasi në çdo pjatë, ke mundësi ti provosh të shijosh pak nga pak në të gjitha. Porcionet e vogla janë më elegante. Besoj këto foto ju kanë mjaftuar. Shpresoj ju kanë hapë edhe oreksit. Jemi fiks në periudhën kur të gjithë personat që kanë alergji janë me probleme të përditshme. Sidomos nëse nuk trajtohen, simptomat e tyre këtë periudhë jo vetëm të përkeqësohen, shkaktuar nga poleni në ajër. Por këto muaj kaq të komplikuar, ku kemi edhe Covidin në përkënd, na duhet të dimë saktësi çfarë dallon dy gjendet shëndetësore që të mos shqetësohemi kot. Karakteristikat kryesore të alergjive janë: skuqja e syve, marrje fryme, fryrje qepallave, lotim sysh, rrjedhje hundësh, teshtima, kollë vazhdueshme, kruarje hunde, sysh ose goje. Keni parasysh këto simptoma për të bërë dallimin me së virusit që vazhdon të jetë në qarkullim, pasi sa do të ngjashme të duket se janë, diferenca është e madhe. Shumë individi kanë të përvitshme alergjitë, ndaj nuk është e vështirë të bëjnë dallimin. Por për ju të tjerët, keni parasysh se teshtimat janë një nga simptomat kryesore. Në rastin e COVID-19 nuk kemi teshtima, por infektimi identifikohet në momentin që ndjen temperaturë. Alergjit nuk japin temperaturë. Ato janë të formave të ndryshme, por në çdo rast duhet të konsultoheni me një mjek specialist për t'i trajtuar. Maska në këtë periudhë mund të ndikojë në parandalimin e disa alergjive respiratore, pasi nuk lejojnë alergjit të hynë në rrugët e frymarrjes. Problemi vetëm në këtë situatë është për ata persona që nuk e dinë që janë alergjik. Nëse ju kontaktoni një mjek pas simptomave të sipërpërmendura dhe merrni një mjekim, do të shihni përmirësim të ndjeshëm. Ndaj nuk do të ketë arsye për të friksuar nga COVID-i. Një këshilluese e çifteve me karrierë 30 vjeçare ka shpjeguar në librin e saj Kur njerëzit e mirë kanë afera, brenda zemrave dhe mendjeve të njerëzve me dy lidhje. Por si fillojnë aferat? Njerëzit zakonisht thonë se nuk planifikuan kurrë që gjërat të ndodhin kështu. Edhe në fakt, shumicën e herëve janë të sinqertë në këtë fjali. Zakonisht kur njerëzit janë të palumtur në lidhjen e tyre, ata do të kërkojnë një të dytë. Ata vënë re se e kanë tepruar me afrimitetin e tyre me dikë vetëm pasi është bërë vonë. Ata do të ndjehen në fal, mirëpo do të jenë në iluzion se askush nuk do ta kuptojë dhe askush nuk do të lëndohet. Sa zgjat kjo gjendje lumturie? Kjo zgjat shumë pak, sepse është e pamundur që të mbash dy lidhje plotësisht funksionale. Është si një shtëpi me letra, nuk është stabile dhe sa më shumë të vazhdon ta ngresh, aq më shumë ka mundësi të rrezohet. A kapen shumica e njerëzve? Po. Shumica e njerëzve kapen. Gjithmonë ka gjurmë që harroni të fshini. Një bisedë, një dhuratë, një shenjë trupi, një gënjeshtër që miqtë tuaj nuk e dinë se e keni kanë. A duhet të rrëfeni çka keni bërë nëse ndiheni fajtor? Jo. Mund ta dëgjoni vazhdimisht se është shumë e rëndësishme të thoni të vërtetën, por jo në këtë rast. Të gjithë meritojnë të mos gënjehen, por në tradhti ju vetëm sa do të lëndoni dhe më keq partnerin tuaj. Lidhja juaj me shumë gjasë do të përfundoj sepse nuk do të ketë më besim mes jush. A ndodh që njerëzit që vendosin të martohen me të dashurin apo të dashurën vetëm që të largohen nga martesa me të cilën janë? Kjo në fakt ndodh më shumë sepse personi vetë se ka qenë duke kërkuar një mënyrë për të larguar nga ajo martesë dhe partneri i ri jep një shtys për të cilën ata kishin nevojë për të ndarë. A mund të bëj lidhjen më pasionante tradhtia? Kjo është e pavëdijshme. Askush nuk mendon do të tradhtoj partnerin që të na bëhet lidhja më pasionante. Por kur e bëjnë, ata mund të kuptojnë se sa shumë e duan partnerin e tyre dhe të bëhet martesa e tyre më pasionante. A ndodh tradhtia atëherë kur personat duan të bëjnë çfarë nuk kanë mundur të bëjnë më parë? Një numër i lartë i aferave ndodh për shkak se gruaja ose burri nuk ka pasur shumë eksperiencë më parë. Dhe atyre ju duket sikur ju ka ngelur gjëra pa provuar. Besoj dëgjuat këto kuriozitetet, shpresoj që ju të martuarve që keni qenë bashkë aty njëri me tjetrin, që kam gacmuar ndonjë gjë që ju ndodhi, ju nuk e diskutoj fare, por mos u zini. Mos u zini, ha? Këto ishi thjesht disa shenja që unë ju avura në pa. Pastaj keni mësuar gjëra tjera, shihni edhe ato pjesën si të dalloni alergji nga Covidi, edhe tjera si këto.
Mirë, të dashurmish, ne kemi mbritur në pjesën e fundit të emisionit, në fakt edhe për sot, di që minutat kalojnë shumë shpejt. Por sot kemi zgjedhur një personazh të cilit do t'i uronim shumë suksese. Nesër ai ka zgjedhjet, ka një kandidaturë shumë të rëndësishme. Është një djalë fjerak shumë i dashur për publikun. Ishte kënaqësi që pranoi ftesën tonë. Dhe sigurisht që do t'i urojmë shumë suksese, që nesër ëndra e tij të bëhet realitet, pse jo. Mirë, unë ju them miropafshim, ndjekim intervistën dhe i takojmë sërish javën e ardhshme. Mirë pra të dashur miq, unë tashmë jam pozicionuar tek intervista, ashtu siç e bëra prezantimin pak më parë, kam zgjedhur një djalë fjerak shumë të dashur për të gjithë. Personalisht e kam shumë për zemër, por nuk jam vetëm unë, edhe ju që do e shihni në këto momente do bindeni që është kështu si sistem unë. Pra sot kam të ftuar Luan Baçin. Unë dua të falenderoj shumë sepse jeni kaq i angazhuar edhe keni gjetur kohën për qenë sot me ne. Do të falenderoj përzemërsisht shumë. Miqtë ato ti gjën kohë gjithmonë për gjitha. Gjithashtu unë të falenderoj shumë fare për intervistën, absolutisht pavarësisht nga ngarkesës që është e vërtet kënaqësi e veçantë jap një intervistë me juve këtu. Oh, do doja të falenderoj shumë edhe për ambientin e ngrohtë që na ke vendosur në dispozicion sot. Mirë, atëherë si ka qenë kjo periudhë për ju, duke qenë se angazhimet janë maksimale, a? Besoj edhe ju jeni shumë optimist lidhur me situatën. Është më së e vërtet një periudhë super e ngarkuar, do ta quaja, por një periudhë super e ngarkuar, por shumë periudhë e vrullshme dhe na ka dhënë vërtet kënaqësi. Na ka dhënë kënaqësi për arsyeën se është një punë shumë vjeçare tashmë. Dhe kjo punë që ne bëjmë në këtë muaj fushate është si një rezultante i një opozite 8 vjeçare, shumë e fortë, shumë e vrullshme dhe e përditshme. Kjo ka bërë dhe që fushata të jetë vërtet me një lehtësi shumë të madhe nga ana jonë, pavarësisht orëve të gjata të fushatës, prekjes të njerëzve në çdo derë, në çdo shtëpi, në rrugë, lagje, në çdo cep të fierit që unë kam bërë fushatën, kënaqësia ka qenë krejt e veçantë për arsye se ka qenë një pritje shumë miqësore të gjithë njerëzve. Një pritje shumë miqësore dhe kjo ka qenë vërtet dashamirëse, me shpresë dhe me besim. Po, këtë do të pyesja. Njerëzit janë pak të zhgënjur nga politika aktuale? Pikërisht, këtë do të thoja dhe vetë, pavarësisht pyetjes tuaj, shumë të zhgënjur do të thoja gjatë shumë muajve dhe viteve që ne kemi qenë opozitun. Kujtoj vitet e para në 2013, në djeshmërin e dytë të 2013, pasi dorëzuam pushtetin, katërmbëlorin e fundit, dhe 2014 në vazhdimësi, vërtet kemi pasur probleme do ta quaja në takimet me njerëzit, për arsye se pushteti si duket na kishte konsumuar më shumë nga çfarë mendonim neve atëherë. U desh kohë në fakt, por u rikuperua shumë fuqishëm dhe shumë shpejt. Këtë e shikojmë në vitin e fundit, vitet e fundit, dy vitet e fundit, dhe sidomos në këto muaj të fushatës, pritja e njerëzve ka qenë e shkëlqyer, ma dhe do thoja jo pritja e njerëzve, po jemi thëritur nga njerëzit për të vajtur. Ku jeni, thoshim, mirëni në telefon, grupe, qytetarësh, nga zonat rurale, kërkonin me se s'bën takim, kërkonin dhe jepnin mendime shumë të vlefshme për mënyrën se si ne duhet të bënim fushatën. Unë në këtë fushatë nuk kam vajtur dhe kam folur vetë, por kanë dëgjuar gjithnjë qytetarët, banorët të zonave me karakteristikat e tyre, pasi e dim që Fieri është një territor i gjerë me zonat larg njëra tjetrës dhe me tradita dhe me zakone krejtë ndryshme. Ndryshe është Cakrani, ndryshe është Libofsha, ndryshe Topoja dhe ndryshe në Portës apo në Mbrostar. Dhe si e tillë ka qenë e larmishme fushata, ka qenë shumë frytëdhënëse, dhe çështë e veçanta e këtyre zgjedhjeve dhe kësaj fushate, unë do të veçoja atë heqjen e atyre skaloneve të majtë dhe të djathë. Unë po sjell një shembull, po të vesh në Topoj sot, Topoja e etiketuar si e majtë, e etiketuar si bastion i të majtës. Në fakt gjithë Fieri është etiketuar kështu. Prandaj do doja që ta dija se çka ndodha, kanë reflektuar se janë gjithë të zhgënjur në fakt. Absolutisht ka një reflektim total, unë solla si shembull Topojën, nuk jam dakord kur thoni gjithë Fieri është i majtë, për arsye se kjo është dhe një tymnaj e ngritur nga ana propagandistike e Partisë Socialiste, gjithmonë e ka goditur këtë që
është si një goditje e fortë që i bënte Partisë Demokratike, duke thënë që në fier ishte i majt, në fier mund të varësh xhaketat e tyre apo atletet e Ramës, kanë thënë këto kohët e fundit, dhe votojnë që të gjithë Ramën dhe PS-n. As pak e votojnë. Rama ka filluar veshë edhe kështu pelevreke, mund vendosin edhe ato. Mundet edhe ajo. Kështu që në këtë drejtim do të thoja që s'është as pak e vërtet dhe un jam i sigurt dhe i bindur së shpejti janë zgjedhjet, 25 prilli është afër. Patjetër. 25 prilli është afër dhe do të ketë një surprizë edhe në Fier. Do të ketë surprizë dhe do të jetë një surprizë jo e momentit, po një surprizë e vazhdueshme. E vazhdueshme për arsye se qytetarët fierak nuk janë dele siç i quajnë ta, po janë qytetar vërtet të shumë kulturuar, të shumë edukuar, të ndërgjeshëm dhe të përgjeshëm për jetën e tyre dhe të fëmijëve të tyre. Kanë parë realitetin në këto 8 vite të një pushteti absolut të Ramës dhe të qeverisë tij, por do thoja vetëm të Ramës, pasi qeveria e tij është vetëm e kukulla që lëviz tela të Rama dhe absolutisht imitojnë atë dhe po ti vëmre imitojnë dhe në lëvizjen të folur në mënyrën e veshjes apo në lënjen e mjekrës. Dhe një sjellje të çikës në Elçemali. Aty afri vjen. Një sjellje e tij shumë autoritare, me një arrogancë të pashoqe, ka vazhduar pushtetin në këto 8 vite. Qytetarët fierak, si në gjithë Shqipërinë, kanë parë këtë arrogancë, kanë parë drejtimin e keq të vendit, kanë parë sjelljen e keq të administratës, kanë parë lënien pas dore të gjithë kërkesave të qytetarëve, kanë parë abuzimet në këto 8 vite dhe marrin Fierin, një nga qytetet që është investuar shumë para në këto vite, janë rreth, sipas informacioneve që kemi, janë rreth 40-50 milion euro të investuara në Fier për rilindjen urbane. Shikojmë një Fier në katër rrugët kryesore të qytetit, një Fier që vërtet janë hedhur para me drita shumë ngjyrshe, të gjelbra, të verdha dhe shumë të kuqe se i kanë shumë qejf, lyerje fasadave të pallateve nga pjesa që shikojnë e dukshme, shikojnë nga bulevardi, ndërsa po të dalim nga pjesët mbrapa. Kjo është katastrofë, kjo është e vërtet. Është një katastrofë e vërtet, tela të varur, tulla të shkyera, gropa në sheshet e pallatit. Në fakt, ajo që mua më ka bërë përshtypje, ka të bëjë më shumë me disa investime që sot nuk janë më. Dikur, publikoheshin në rrjetet sociale nga partia në pushtet edhe nga njerëz të tjerë, por sot nuk funksionon më. Për shembull, ka qenë një shatërvan. Që nuk është më. Në fakt nuk ka qenë një, po kanë qenë ja dy shatërvan. Jo, kjo më ka bërë gjithmonë përshtypje sot tek sa ditë nuk ekziston, ndërkohë që janë milionat që ti përmend. Absolutisht shumë para të hedhura, dhe brenda disa muajve të ribëra nga 2-3 herë në formën tjetër, duke mos dhënë fare llogari se këto para që janë akorduar dhe është bërë një investim pa kaluar një kohë gjatë, po brenda një kohe të shkurtër, ribëhet në një formë tjetër. Dhe nuk jepet llogari që këto pare që janë harxhuar, nga kanë dalë, ku kanë vajtur dhe çfarë dokumentacioni ishte mbajtur. E sigurt që nuk del as ditë as natë. Ambaj mandaturën e sheqit që donte 8 vjet të ndërtohej, do ishte bërë kulla i fel, nuk e di nëse kanë bërë ndonjë shkencë më të bukur se kulla, nuk kanë parë ndonjë gjë, por ç'do bëni ju? Kush është ndryshimi? Kush është plani që keni? Absolutisht po. Ndryshimi është i madh. Ndryshimi do të fillojë me votën e shqiptarëve dhe me votën e fierakëve. Duke ndryshuar votën dhe duke i dhënë qeverinë, Partisë Demokratike dhe mandatin e kryeministit Luzim Bashën, do të ketë ndryshime të menjëhershme, sidomos në shërbim dhe në përkujdesje të qytetarit. Mos të harojmë se qytetarët janë në ditët e tyre më të vështira. Janë në ditë të vështira për papunësinë, janë të gjithë papunë. Të rritë kanë boshatisur vendin dhe kanë ikur që të gjithë jashtë shtetit, dhe ata që janë këtu brenda kanë ngelur nga fakti i pandemisë dhe presin me padurim për të lëvizur. Çmime astronomike, çmimi energjisë i papërballueshëm, megjithëse thaj do ta ulim, çmimi energjisë do të ulet. Çmimi naftës është i papërballueshëm, më i lartë në rajon. Çmimi naftës do të ulet menjëherë, ka thënë kryeministri i Arshim Lulizim Basha, në ditën e parë do të ulet kryeministri në karrikën e kryeministrit, do të firmos heqjen e taksës së Rama 240 lekë për litër, dhe këtë nuk e ndalon askush për ta bërë. Absolutisht për zonat rurale, për bujqësinë dhe blegtorinë, për fermerët e ndershëm që nuk kanë parë asnjë lek investim gjatë kësaj kohe, do të ketë subvencionet në bujqësi që do të jenë 100 milion euro në vit, subvencione në bujqësi, dhe 50 milion euro në vit do të jenë për infrastrukturën bujqësore, pra për rrugët, për vajtur në parcela, për kanalet, vaditse apo dhe kulluse.
Këto janë masa që do të merren të menjëhershme, duke mos harruar dhe duke mos lënë pa përmendur bursën për fëmijët e familjeve që kanë të ardhura poshtë 650.000 lekë të vjetra në muaj, që unë do të thoja është një masë konsiderueshme këtyre familjeve që janë me këtë shumë lekësh nën këtë kufi, që duhet të përfitojnë dhe u jepet e drejta që dhe fëmijët e këtyre banorëve të shkollohen. Dhe një sër masash të tjera që janë në programin e Partisë Demokratike, që unë do të veçoja mënyrën se si ka artikuluar kryetari i Partisë Demokratike, kryetari i opozitës Zoti Basha dhe kryeministri Arshëm. Nuk i ka quajtur premtime siç ka bër Rama dhe çdo lider tjetër gjatë fushatave që janë bërë parazgjedhore, por është shprehur me një artikulim krejt të veçantë, angazhim. Dhe fjala premtim me fjalën angazhim ka një dallim shumë të madh. Angazhim do të thotë që angazhohet për të realizuar të gjitha këto angazhime dhe pika të programit që po ti vëmre dhe duken qartë janë me këmbë në tokë. Nuk janë premtime boshe të fryra për të krijuar një amulli dhe për të prishur mendjen e qytetarëve dhe pastaj t'i harrojë, por me këmbë në tokë që shpesh herë ka dhe një farë kritike në thonjza që njerëzit thonë që po pse nuk thot më shumë, të thotë që do bëj akoma më shumë, po jo pra, se nuk tallet me njerëzit, nuk tallemi me njerëzit, po themi ato që janë të mundshme për t'u bërë. Dhe tjetra, deklarata e kryeministit të Arshëm, Zotit Basha, që në qoftë se nuk do të realizojmë këto objektiva dhe këto angazhime, nuk do të kërkojë një mandat të dytë qeverisës. Kjo do të thotë që kemi të bëjmë me një lider, me një udhëheqës largpamës, të ndërgjeshëm, të përgjeshëm, serioz dhe korrekt në atë që thotë dhe në atë që ka vendosur të bëj për këtë vend, që është një vend për të pasur zili nga të gjitha të mirat që paraqet, dhe perspektivën që ka, por është shumë mbrapa Evropës. Dhe unë mendoj që pas 25 prillit, me marrjen e Partisë Demokratike, me ardhjen në pushtet Partisë Demokratike, në 100 ditë të para, tha kryeministri Arshëm Basha, do të çelen negociatat për Bashkimin Evropian, dhe të sigurt do të ecim drejt Bashkimit Evropian me atë që ka thënë Lulzim Basha, dhe është fakt tashmë që në qeverisjen e Partisë Demokratike Shqipëria gjithmonë ka bërë hapa përpara. Më lejoni ta përmend dhe këtë. Në qeverisjen e Partisë Demokratike është bërë liberalizimi i vizave dhe është një arritjet më të mëdha të prekshme të shqiptarëve. Qeverisja e Partisë Demokratike ku ministri i rëndësishëm ka qenë Lulzim Basha, hyrja e Shqipërisë në NATO, nën qeverisjen e Partisë Demokratike, përsëri një nga ministrat e rëndësishëm Lulzim Basha, unë jam i sigurt që nën drejtimin e qeverisë Partisë Demokratike dhe me kryeministin Lulzim Bashën, Shqipëria do të ecë me hapa shumë të shpejta drejt Bashkimit Evropian. Patjetër. Unë të falenderoj shumë, por do doja që përpara se ta mbyllim intervistën, të përcillim edhe një mesazh për të gjithë qytetarët fjerak. Ajo që u kam vënë re janë shumë të pakënaqur, sidomos duke filluar që nga ndihma ekonomike një herë. Është shumë për të ardhur keq realisht që të japësh një asistencë 50.000 lekë të vjetra, ndërkohë atyre ju duhet që të vinë nga fshatrat për të ardhur në qytet për ta marrë atë, por që nuk e marrin në ditët e caktuara dhe vetëm lekët e makinave transportit i shkon shumë shumë se sa ndihma ekonomike. Shumë për të ardhur keq realisht, sa herë që më duhet bëj intervista vetëm çaj atje, se domethënë është ajo shpresë, nuk kam një grusht fort ti bim unë zemër. Ne jemi shumë, nuk kemi mas lirinë e fjalës. Është shumë për të ardhur keq. Edhe në mediat na kanë cenuar, nuk e kemi mas lirinë e fjalës. Edhe realisht po presim ndryshimin. Unë përmenda shumë pak nga pikat. Do doja një mesazh për gjithë qytetarët. Po, patjetër. Unë përmenda shumë pak nga pikat e programit dhe nuk e përmenda edhe këtë se janë dhe shumë pika të tjera tek ndihma ekonomike, por është një pikat e programit Partisë Demokratike që do të jetë dyfishimi i ndihmës ekonomike, për arsye se ndihma ekonomike që jepet sot është një tallje e vërtet, është absolutisht e pa mjaftueshme për asnjë gjë. Fjala që thatë, një që është në distancë vetëm biletën që duhet të presë të transportit, nuk i del ajo ndihmë ekonomike. Dyfishimi i saj diçka është, jo se është
një zgjidhje e mrekullueshme e problemit, po është një zbutje e konsiderueshme duke e dyfishuar ndihmën ekonomike dhe jo vetëm kaq, po këtu do të prekim dhe pensionet që 8 vite nuk janë ndryshuar, nuk janë rritur asnjëherë. Të paktën në këtë rast Partia Demokratike do të ketë jo më pak se 5% çdo vit të rritjes së pensionit dhe të tjera lehtësira të kësaj natyre. Dhe unë do t'ju drejtohesha gjithë shqiptarëve në përgjithësi, ndryshoni votën, ndryshoni mënyrën e jetesës tuaj duke votuar Partinë Demokratike. Në veçanti, i drejtohem qytetarëve fierat të votojnë Partinë Demokratike, të votojnë qeverisën e saj me kryeministin Lulzim Bashën, se do të ndryshojnë vërtet jetën e tyre, do të ndryshojnë pensionet, do të ndryshojnë çmimin e energjisë, do të ndryshojnë çmimin e naftës, do të ndryshojnë çmimin e ujit, do të ndryshojnë mënyrën e shërbimit nga administrata. Pra do të ndihen qytetar të lirë në vendin e tyre dhe qeveria e nesërme, administrata e nesërme do të jetë në shërbim të tyre, do të jenë të punësuarit e tyre dhe jo si janë kthyer sot, që qytetarët fierak dhe gjithë shqiptarët nuk vënë dot në zyrat e administratës, në zyrat e institucioneve të shtetit, nga arroganca dhe prepotenca që kanë aty dhe mos zgjidhja e problemeve. Kështu që 25 prill, vota për Partinë Demokratike është një vot për Shqipërinë, për shqiptarët, një vot që ne të jemi qytetarë të lirë drejt Bashkimit Evropian. Faleminderit, shumë faleminderit realisht edhe për intervistën, unë të falenderoj shumë edhe për motivimin. Realisht gjithë me zi po e presim këtë ndryshim dhe ju falenderojmë edhe për programin, po edhe që keni qëndruar pranë në të gjitha hallet dhe problemet tona. Dhe sigurisht ju urojmë shumë suksese, me zi po presim që t'ju kemi afër. Në pushtet dhe në familjet tona. Shumë faleminderit. Faleminderit shumë.